Nga sulmet ruse në një ndërtesë banimi vriten 15 persona në Ukrainën lindore, thonë zyrtarët Ukrainas. Ndërkohë, Ukraina ka vazhduar fushatën e saj duke sulmuar linjat ruse të furnizimit dhe vendet e ruajtjes së municioneve ruse. Të paktën 15 persona janë vrarë pasi një sulm rus goditi një blok apartamentesh në rajonin Donetsk në Ukrainën lindore, than autoritetet ukrainase, duke shtuar se shumë të tjerë janë ende të bllokuar në rënoja. Ndërtesa banimit në qytetin Chasiv Yar, ndërsa Rusia përsëri shtoi sulmet e saj në qytete dhe qyteza në Ukrainën lindore në një përpjekje për të marrë kontrollin mbi të gjithë zonën e Donbasit. Donetsk dhe Luhansk janë dy rajone që së bashku formojnë Donbasin, pjesën lindore të Ukrainës ku filloi konflikti në vitin 2014. Trupat ruse kanë marrë tashmë pothuajse të gjithë rajonin e Luhanskut, tha kreu i administratës ushtarake të rajonit Serhiy Haidai në një postim duke shtuar se rreth 300.000 njerëz të zonës janë detyruar të largohen nga shtëpitë e tyre. Ndërkohë, Ukraina vazhdoi fushatën e saj për të sulmuar linjat ruse të furnizimit dhe vendet e ruajtjes së municioneve në zonat e pushtuara prapavijave të frontit. Ukraina tha se një sulmë rreze të gjatë goditi një njësi ushtarake në rajonin e pushtuar të Hersonit në Ukrainën jugore. Zyrtarët Ukrainas thonë se ushtria e tyre goditi rezervat ushtarake ruse në aeroportin në Chernobaivka në veri të qytetit. Në anën tjetër, Agjencia Shtetërore Ruse lajmeve RIA Novosti tha se mbrojtja aerore ishte aktivizuar në Herson. RIA Novosti citoi administratën ushtarake civile pro-ruse të thoshte se kishte granatim nga drejtimi i Mykolaiv. Së fundmi, Shtetet e Bashkuara ka njoftuar furnizimet e tyre të reja me armë dhe ndihmë humanitare për Ukrainën me vlerë prej 368 milion dollar. Administrata Biden do t'i siguroj Ukrainës 4 sistemet të tjera raketash artillerie me lëviz shmëri të lartë në paketën e fundit të ndimës për sigurin, ka njoftuar Departamenti Amerikan i Shtetit.